Filloi na mbjellja. Po na plerat. Një thes pleh, 10 kile, e 70.000 lekë. A tani fillon domate tani me 700 lekë, me 200 lekë, me sa ta uli prapa ata. Vezi në të më të dili me fitim ose të paktën Ore nuk do fitim. Ore unë marr e marr 70.000 lekë një 10 kile, 10 kile pleh, 70.000 lekë. Unë s'kam çfarë të bëj tani. Se unë bankë më rriti çmimin. Atëherë sa duhet të jetë çmimi që duhet Çmimi se di ky këtu, nuk e di këta këtu, të vejë atje të vejë çmimi standard atij ai, thesin kush e ka të lartë. Ata kanë ata të mëdhenj, të vejë çmimi sa është këtu. Si jush, sa duhet të shitet? Pak domatja na fillimi, apo nuk dua unë as me 1500, as me 2000, 1000 lekë, 2500 apo 1000 lekë, lek, dua as 1500. Po, ta merr. Jo, më dëgjon pak. Një sekondë. Unë jam një djalë nga Dronovica, kam një hektar tokë. Ato i kam marrë me qira. Paguaj 1 milion për dynym. 10 milion, apo jo? Ashtu. Tani, me këto lloj çmimesh, edhe me këto lloj talljesh që po na bëjnë. Sa ke çmimin ti, lutem? Pa çmim. Dylymi, jo. Fillon nga mbjellja. Po, jo, po flas, po flas. 10 milion. Ashtu. Asnjë lloj subvencioni sepse unë nuk përfitoj. Ashtu. Gati 20-30 milion shkojnë këto fidane dhe plehra. Hajde me këto çmime tani. Mi bëj dikush mua llogari edhe të më nxjerrë koston. Dhe ta çojmë tani te pika e grumbullimit. Të gjithë duan lek, ai ta çojmë atje pa shpresë. Ne jemi njerëz pa shpresë. Fermerë të të gjithë krahëve politik. Tani jemi Nuk jam me krah politik unë vlla. Jo, nuk duhet të japim. Nuk duhet të japim ngjyrën politike. Jo, mos më duam të japim, jo, nuk duam të japim ngjyrën politike. Më vjen keq, në qoftë se e ngjyros në mënyrë politike. A vijnë dhe u premtojnë se do u zgjidhin dhe a u kanë zgjidhur? Jo, mos na tall, kush? Asnjë zgjidhje s'ka patur për ne. Askush. Askush. Përkundrazi, përkundrazi kanë shkelur. Sallatori qe 1200, vajti 200. Ku ta çojnë, ku ta vete unë? Ku ka vete 7 milion lekë atje. Do të jesh 7 ta fus në punë, unë s'kam lekë, ku të gjej lekun? Të marr bankë. Dhe PKT bile ma mbyllë dhe bashkia mua. Se punë partie. Paguaj 700 lekë për të dalin tash. Edhe ky popull, kjo punë nuk është partie. Ajo shpes pia, tani zotëri, kjo imi dhe që bën sot këtu, na shtu të djali me inu se gjë në mëngjes, në sallatori tha djali sa çmimi. Pa çmim babi tha tha se ku ta çoj pendia dita. Po vjen atje me inu sot në tal, po digjet në serë ata atje, e tra unë i ai e merr pa çmim. Kur jam mbushur 18 trale në Dronovicë, brenda natës domatja ka shkuar par 10 me 150 lekë. Turpi botës. E këta tallë me fermerët tani. Kemi Atë kemi një tjetër. Geni. Geni, jo, dakor. Opinioni juaj sepse.